Në këtë skenë ka qenë i mrekullueshëm, ai është komentuar, është klikue, kemi komentuar edhe në televizion, kemi biseduar shumë për ta, për vetën arsye, për stilin e tij të veçantë, në instrument, mirë, po edhe si Luigj. Në duart rokitje TS13, e ftojmë në skenë me një duart rokitje, do ma jap njëra mikrofonin, do shkojmë bashkë, Luigj, do shkojmë bashkë, edhe të shofim se qa ka pregaj dit Luigj, për sonte. Luj, që këna përgatit sonte? Unë kam përgatit një melodime që është e lip. Dhe, aja këndu e amë nësaj melodia? Po, është Kosovoj nana ime. E ndjekim së bashku. E ju, miq, votoni Luigjin, poshtë ekranit, keni numrat, a i ka TS13. Falemnderit shumë, gjithë ju që dëshironi të votoni Luigjin, atë mund t'a bëni për mes numrave poshtë ekranit, e sidomos vota juaja na mundëson që Luigjin ta kemi pjesë të kësaj fitore. Falemnderit shumë Luigj, një duart rokitje edhe njerë për Luigjin.